Unë jam Iketa Ajdari, jam psikologe me profesion. Këtu jemi në institucionin parashkollor Shtëpia e Diellit. Gjendemi në qendër të PE-s. Institucioni jonë funksionon si qerdhe private dhe parashkollor privat. Momentalisht i kem 84 fëmijë, ndërsa funksionon me deri në 90 fëmijë. Shkolla ka fillu në 2004-ën si ide vazhdimësi e punës që kem pas ma heret me në shoqërinë civile. Dihet që pas 99-ës ka qenë bukur shumë, kem pas ngarkesat familjarëve, duke marë për asyrë që pjesa dërmuse e popullatës kanë punu, nërsa në qytetin e PE-s kanë ekzistu vetëm dy qerdhe publike, as një qerdhe private. Mande nga bisedat tona, ke marrë të ideja që me pas një, me fillu, me inicu një qerdhe private, normal, duke mos e ditë se që kanë puna preta, po si do të rrjedh procedura, gjitha procedurat e licencimit, punës, pritja nga familjarët, nga qyteti. Fatmirësisht, të gjitha këto kanë rezultu pozitivisht, si pritja nga familjarët, nga puna jonë, nga fëmije, që është më rëndësi, si edhe nga strukturat e zyrtare. Do më thonë, shumë shpet kem arritë dhe të licencohem, të pohem zyrtarisht si qerdhe private. Do më thonë, të gjithë fëmijet që vijen në qerdhen tonë janë nga komuniteti i qytetit të PE-s, kemi edhe nga rrethi, kryesisht që prindërit ju punojnë për institucionet e për afërta, edhe janë të interesum që fëmijët e tyre të vijojnë në institucionin tonë. Përvoja të cilën e kena marrë nga regjio ka qenë shumë e mirë pritun në qerdhen tonë edhe ka ndryshu paka shumë rjedhen apo atë curinë e punës që na e kem posë ma hershëm. Për neve si qerdhe ka qenë deri malë që e më mbështet. Është shumë ma letë si privat se dihet që qerdhet publike kanë mbështetjen institucionale, ndërsa ne si privat thuja kem mbjetu vetëm, prandaj edhe na si mbështetës nga regjio, për neve ka qeni do me thonë se për sidomos në kohën prej pandemisë, kënejna ka qeni do me thonë se shumë e madhe, ndoshta nuk e te projë nëse thamë edhe për mbjetis të funksionit të qerdhës. Jam shumë të mëndryshëm të ashtë i fëmijet, në krahasim me moshën time, që unë edhe nuk e kom di që ka është qerdhja, e kom di që ka është shkolla, e kom di që ka është shoqëria, kom dalt me lujtë jashtë shtëpisë, po qerdhja unë nuk kom dëgju kur. Mendoj edhe flasë nga eksperienca që ka ndryshu se është rritë interesimi i familjarëve për përfshirjet fëmijëve në edukimin parashkollor, që është shumë e rëndësi, se duke marë parasysh që kem roste, edhe nëse nuk punon, që fëmiu në prindi, nona, edhe nëse nuk punon, fëmiu vjen në qerdhe, që ka jep mundësi nonës qoftë me ndje kurset tjera, për shembull për avancim profesional, ose interesimit e soja cilat jonë, që të ndikon në zhvillimin e përgjithshëm të gjinisë femrore. Arsyeja e parë është sepse kam shumë afër shtëpisë. Pastaj unë punoj me dy ndrime. E kam ndrimin e paradites edhe ndrimin e pasdites. Kur jam paradite e lirë, që ndroj me vajzën time në shtëpi pak ma gjatë, sa jo ka dëshirë me ndajtë me mu. Tash vajza ime është duhe me ndu shkollën, se pi vjen keqë pëse pe përfundon këtu qerdhen, vitin ardhëshëm ka me shku në shkollë. Tash e ka edhe mendimin e shkollës, a ka me qenë edhe shkolla si kur këtu.